Ora e pas ditës mbështetet nga Ariel, Fruton, President Salakis, Uji, Alkaline dhe Albi Group. Pas ditë të këndshme miqtë të dashur të Klan Kosovës, dhe mirë se takohemi edhe këtë premte, ku ju e dini tashmë të premtet, këtu janë Rrëfim e Gatim. Rrëfimin e një gruaje e cila na inspiron qoftë për karjerën e saj, qoftë me stilin e saj, qoftë me ushtrimet, por edhe recetat e saj do të ndajmë bashkë me ju sot. Vjosa Berisha, e cila gjdo vit i sjell Prishtinës një super atmosferë me Free Festin, është shëndruar në motivuese në shumë aspekte të jetës së saj, edhe këtë do ta diskutojmë së bashku, derisa ajo po na gatuan një nga recetat e saj të pëlqyera. Ne diskutuam recetën më shumë, po më pëlqen edhe më njëherë, po du, më njëherë me shtin listën e recetave të mia. Po besoj që njëtë ka me qenë edhe për ju, për te i recetës është edhe tregimi shumë i veçantë. Mirë se po takohemi Vjosa, kënaqësi që jemi së bashku. Mirë se gjeta një omza, shumë kënaqësi gjithmonë me qenë këtu në studio në juj. Nuk kom gatu asnjëherë këtu në këtë studio, po gjithmonë ekziston hera parë. Parë, po e provojmë këtë mundësi shumë këndshëm që të dy në fakt edhe ti, edhe Fatosi, sa herë që vini këtu. Fatosi vjen më shpesh, e mbushni me energji shumë të mirë studion, kështu që gjithmonë shumë kënaqësi me ju pas që të dyve. Vjosa, që apo nga gatun, për fillim? Kur më pyte për me gatu, kom qenë disa emisionet të ndryshme të gatimit, gjithmonë ju mundu me bo ato që edhe une e praktikojnë shpi. Për me një farë uvertyre, për me hy në recet, unë jam që një 6-7 vjetë vegetariane. Tash në periudën e fundit edhe me situatën shëndetsore, unë jam këthy po thuaj se vegane, po gati. Dhe këtu, kur më the që duhet me gatu, u inspirova prej qësaj që me sjell një gjellë shumë thjesht, po në ato që na jemi mësu nanat, gjithmonë me thonë, nuk mujën e me gatu pa mish, pa e pas mishin nuk bo gjella. Faktikisht të ne përdu me thyqat, tabu që bo gjella shumë e shishme edhe pa mish, edhe në fakt ka shumë proteina. Proteinat jenë pjesë shumë e rëndësishme për ndërtim të trupit, sidomos kur ushtrojmë, duhet me i hangër çdo ditë, edhe kështu që kjo gjellë është një farë mënyre, një loj i recetës cilën une kom sa ju vetë paka shumë, për me mu përshtatë në dietën time edhe e ha shumë shpesh, s'pa ku dyherë njave e pregadisë edhe e ha, ndo një herë e hanë edhe Fatosi, nuk e hanë bashkë gjdo herë, sa ajo është mishë ngrancë, po leka e pëlqenë shumë. Kështu që një siloj balansi. Njerëzit që të kanë në rjetët sociale, COVID fundit më pak, por një kohë ke pas që ke postu më shumë, shumë inspiruse. Le që i përgadit bukur Vjosa edhe i sërvan shumë bukur. Ti kënoa që dhe sytë kur i shojmë receta tua, kështu që shumë knaci që për ndojmë së bashku. Po fillojmë në mënyrë që me mbri fundit më qëtë, po të regojmë që ka ka përbërës. Ok, që me njëre. Do me thonë si gjdo gjellë e tradicionale, gjellëna që i bojmë, do me thonë edhe nana tona, filan me qepë dhe me hudër, cilën e ka vërdisim, une e përdori vajnë e gullinit, kom qepë me e përdor, ka vërdiset ajo, mande i shtohet gjingjeri, shtohet lule lakra, karota, fërgohen pak, këto pa mëlmesa njëherë, për mëlmes, une nuk përdori krypë, mëlmesën këtu që e kom siel me vete, është një mëlmesë që e kom pregatit vetë, është mëlmesë që jom inspiru prej një librit, një personit i cili e kam bjetu kancerin, edhe kjo vetë mëlmesa quhet anti-cancer sprinkle, do me thonë mëlmesë kundër kancerit, përmban turmerik, përmban këto erzat e ndryshme, do me thonë origano, hudër të pluhon, përmban edhe mëlmesa italiane, qëfare do që keni, do me thonë, në shpi, i shtohen edhe janë edhe do gjanat vogla tjera, cilat fun kujtojnë, po e qesim me siguri receptin. Për ndryshë është mëlmes shumë e shishme, edhe në kombinim me këte, me biberin e kuq, pak biber djekës edhe biber zi,
Unë po ashtu e përdori këto katroret e lëngshme për supës, cilat kanë sigurisht pak krypën vete, edhe kjo të amonja jep që qijen gjeles. Krejtë në fund i qitet qiqra, do me thonë këto kanë, është një sorës shumë i madhë i proteinave, po ashtu kjo zele a gjelbërt, po ashtu ka shumë proteina, edhe thjerzat të cilat po ashtu kanë proteina. Do me thonë, ven mishit i zavendësojmë tri këto edhe bot një infuzion i proteinave. Po për ndryshe bot mjaftë të shishme. Me qka po fillojmë me qepën? Po, po fillojmë me qepën edhe hudrën. Për ndryshe, në me kuzhinjerën të unë Oroanën, që është 4 ditë tjera të emisionit, po bojmë për pjekja mi usil edhe ide gatimi për iftar, me sinë se pedim që shumica po agjerojnë. Po, edhe kjo definitivisht po hinë aty, sepse edhe me nutricistën që e patëm në studio, diskutum që kur e bëni agjerimin, ta bëni në mënyrë të përsosur, duke mëse lënë trupin pa nevojat e vita, proteinat e vitaminat, kështu që që ku është një recetë për gjithë juve që përna ndishtë me plët proteina, me plët vitamina, edhe nëse po agjerojnë. Sidomos ata që i mendojnë ka dalë me hek mishin prej menyz vetë, kjo është një zgjidhje e mirë. E ka shijën e lezeqme, ta është në varsisht sa i qëtë gjinxer botë dhe pak ma e djekës, unë e i qësë dhe shpeshë dhe biber djekës, se kemi qepë djekës me ondë shumë. Po pajtojshëm se e mbushi me biber. Nësa qysh ke fillu me u bo vegetarianin fillim dhe ta është potuaj se vegane, qysh e ke një së fillim? Për vegetariane, kom fillu paka shumë për shkakt regjimit tem të ushtrimeve, shumë gjatë kom ledzu që mishë nuk është i mirë edhe mande kom fillu dal nga dal me hekse, e shisha që kisha probleme, fryrje, qështu, gjonat ndryshme edhe kom mendu që është ma mirë. Mande kom ledzu edhe që ato që une i besoj, bajagi, është me loj grupit gjakut që e ki. Unë e kom grupin A pozitiv, edhe aj grupit gjakut është faktikisht grup që nuk e toleron mishin hiq, kështu që e kom pas hjek në qatë mënyrë, edhe më ndihë mësu shumë shpejt. Vegan, një mbo tash në mujt e fundit, dikun para 6 mujve, kom fillu me praktiku, edhe pare të thash me qëllim pothuaj se vegan, se nuk jam komplet vegan, për shkak se është shumë shtirë me i zavendësu gjithmonë proteinat komplet që duen, sidomos kur ushtran. Kështu që une në bashkëpunim me një nutricionist me cilën konsultohem, jam vegan, prej cilës dikun 50% ha ushqime të gjalla, do me thonë perime edhe pem të pazira, mande 50% tjera jënë të zjera, po ashtu peme, perime, edhe sigurisht këto farate, mande fasullet, frutat arore, gjitha. Edhe përveç këtyne, një herë ose dy herë, një herë në dy javë, ha peshk, edhe ha edhe ve. Do me thonë këto e jashtimin e me këtë dyat. Po ashtu këto produktet e qumshtit i kom hjek komplet, vetëm kumë baskohe e përdori kosin e shpis, që e pregadit mami jem, do me thonë e marë prej soj dhe e përdorit. Qëtojën, që kjo është njëra që shushqem, po mu i me thonë që për ata që i mendojnë me e bo, unë s'kom absolutisht asë një problem me metabolizëm, do me thonë asë nuk jo me fryme, po ashtu kom humbë në pesh, po kom humbë edhe në pesh, në mënyrë shumë të mirë, do me thonë nuk kom humbë muskuj, po kom humbë atë pjesën që sështë e nevojshme për asë njënin, edhe shtu që im ka bo mirë, po mendoj, tash po mundona me që ato, e di që shumë thojnë, s'mundësh pa djath, është fështirë pa djath, edhe unë pajtona, se djath në atë jënë fantastike, po që që ndo njëherë bonë dhe sakrificat tila. Edhe po shkon mirë, po definitivisht ju e përmendet edhe nutricistën, une e di edhe kur je 7 vjetë vegetarianës e sa shumë vetë kërkon online edhe mësën, kush do që donë me hy kësaj rrugë e besaj që sugjerimi është me ditë, me ledzu, që mos me lunë trupin me vujtë për vitaminat edhe proteinat e ndryshme. Po, gjitha produkte të ushqimore që duhet me imarë që do ditë, po.
po. I preve i coptove? Po, i coptova një pjesë, po qas, edhe mandi edhe këtu tjerat, po, edhe pjesën tjetër. Mundemi të bisedu, të i pregadit. Vjosa, unë nëse të kisha taku, sot në rrugë për herë të parë, definitivisht kisha mendu që je 20 vjeqare maksimumi. Po, 20 vjetët, kanë qenë shumë ma heret, edhe po du më këtë të kjo ku edhe për para, bile pak të pjesa e studimeve tuja, që besoj e kanë formësu shumë mirë personalitetin edhe këtë, kush është Vjosa sot. 20 vjetë kanë kalu shumë moti, faktikisht saktësisht 20 vjetë kur kom qenë, ka qenë para 30 vjetë, vëse unë si vjetë i bëj 50. Djallin e kom 28 vjetë, kështu që... Kështu në këtë moshë. Po, po, zpëdisë. Ndo shta edhe gjenet, unë mendoj që janë edhe gjenet, ka të bëj shumë me gjenet, po edhe... Që e kompletan, definitisht, regjimi ushqimor, përmbajnë organizmin gjallë. Qysh ka qenë pjesa e studimeve? Une, faktikisht, muj me fillu pak ma herët se studimet, kure kom kry shkollën e mesme, ka qenë, neve në kanë zonë ajo generata që kemi qenë me helmimet, mandej maturën e kemi majtë në përshpia, se nuk në lejun me unë bajtë tjetër konë. Edhe në qatë periud, do me thonë, e kom kry shkollën, ka qenë vitin 91, edhe kom vendosë me shku në Londër. Do me thonë, pak para se me kry maturën, ju kom thonë, prindë, unë po du me shku në Londër, babi ma ka qitë një kusht, ka thonë, okej, nëse krejt notë ati kitë mira, edhe anglishtën e din mirë, atër e mund është me shku, unë si kom pas ato probleme, e disha që moj edhe e mora vizën, do me thonë, me njëherë prej ty, nëse atër s'ka pas viza, ke mujtë me shku, thjeshtë e ke ble biletën edhe ke shku. Edhe shkova në Londër, kom dajt atje dikun një vit e gjysë, ka qenë, unë e mendoj që është periuda ma e rëndësishme, e cila më ka formësu mu njetë, më ka bo shumë të pamvaron, me jetu jashtë, do me thonë, në atë ko, me 18 vjetë, me vendosë me dalë, në atë njëtën, jashtë edhe me jetu vetë, kur s'ka pas asë celular, asë internet s'ka pas, do me thonë është dasht me shkun ato telefonat publik, po, edhe me fol, me print njerë njavë, ose dyherë njavë, ose qysh e ke pa, ka qenë mjaftë interesantë. Po, edhe guxim edhe për prindërit. Po, po. Sepse edhe në gjeneratën time, ka të tilë që e diskutojnë se saj kishin besu fëmis me dërgu jashtë shtetit të vetëm. Unë e mendoj që tash prind janë shumë ma pak të guxim shumë se për para. Nejse, me e pytë mamin tem tash, thotë unë e nuk di që shtë kom lënë. Po, si duket, atëherë ju ka duk interesant krejt ajo punë, ose kanë mendu që hajtë se shkone këthehet, edhe... Po, une me gjithat, mas një vit e gjys, dikun, jo më këthy, vendosa me o këthy, jo pëse kisha qef une, kisha qef shumë edhe Londrën e du shumë, e konsiderojsh si shpin ta me dytën. Mirë po, përshka këqi printin si stojshin me ardhë me studiu këtu, edhe në atë ko, do me thonë diku ka fundi i vitit 92, fillun shumë me hynë azil, shumë që kishin ardhë, mu më duke është e absurd me u bo refugjate, thësha, qka është, pse une s'kom nevoj, edhe mendoj që ka qenë një fargabimi, atërë si e reqë e kom bo, se kom mujtë me marrë dhe shtetsin e anglis tash, po jo, se kom bo asë njerë, asë unë asë fatosin, fakt me cilin jemi taku, ma si jom këthy. Sepse të dytë e keni shumë për qef Londrën. Po, edhe aj ka qenë një periud tjetër, do me thonë, jo një të njëtën po që kemi qenë, po të dytë kemi qenë periudat të ndryshme, atje nuk jemi taku, kur kemi arë këtu mandej jemi taku. Keni shku bashk mandej? Jeni këthy bashk apo jo? Kemi shku shumë herë bashk edhe unë jom këthy prap në Angli në 2001 bashk me Lekën, sepse kom pas fitu bursën Chevening edhe kom shku masterin me e kry atje. Edhe Leka e ka kry një vetë shkollës atje me mu, do me thonë kom qenë nanë që ka kry edhe master dhe e kam bajtë me unë, po më duke të trolla jo në këto Chevening Scholars që kanë shku atje. Po dikon ka fundi i studimeve, fatos e ka pas bo një gjest shumë heroik, që une e përmendi gjithmonë intervista, e ka pas leon punën, edhe ka ardhme për kra për me bo diplomen une për me kry. Ka ndajt atje, ka punu si kamarjerë edhe në atë ko, po më dhënë pa kur farë problemi, deri sa e kom kry diplomen, më ndajemi këthy bashkë. E kemi shku edhe shumë herë, më ndajë nëse të kujtohet familia moderne, disa pjesë jënë gjiru edhe në Londrë, shumë shpesh kemi shku lidhe me shumë me Londrën, tash edhe motra më jeton atje, kështu që për mua është si shpia dytë. Një shpia dytë atje. Kaq shumë vite me fatosi sa, i keni bashkë?
Shumë. Falite martes. 28 vjetë, që tash. Këtë vit i kemi bo 28. Jo, vitin, që të bëjën, shkurt i kemi bo 28 vjetë. Që jemi të martum bashkë, 29 vjetë që jemi bashkë. Zakonishtojnë të kundër të atërhiqen, po ju jeni shumë të njajshëm, në shumë asë dite. Jo, unë e mendoj që jemi bo të njajshëm. Në për vitin, nga kemi fillu me nxome një din tjetërin, me ju adaptu një një tjetërit, kështu që ajo ka qenë, se zbesoj që kemi qenë, unë jam shumë ma, fatus jo shumë njëri ma i qetë, ma, do me thonë, mendon, ma analizon, ma shumë, unë jam shumë ma impulsive, do me thonë, vendosi shumë ma shpejt për gjana, jam shumë ma riskante, edhe në biznes, edhe në gjanat ndryshme, unë thomaj dhe jo pëbojmë, edhe besoj që del mirë, edhe shumë shpesh ka qenë okej, edhe në kështu që jemi tipa bajagit ndryshme, po ndërlidhemi, po mendoj me njën i tjetërin. Edhe profesionet ju lidhin, producente dhe regjisor. Unë e kujtoj cirkun që keni punu bashk, po a keni tjera projekte bashk? Po, faktikisht na shumë kemi punu bashk. Prej kur jo më këthy unë e prej Anglis, në bas studimeve po flasë, një kotë shkurt kemi punu në CMB Production, ka qenë produksioni i vlauta. Një kotë shkurt kemi punu të dytë aty, ma ndje kemi hapë kompanin B2, cilën e komu dheqon gjithmonë, po Fatosi ka qenë drejtor kreativ. Edhe prej aty na kemi punu bashkën shumë projekte. B2-shi sot vazhdojnë me punu me projekte të bashkimit evropiane, projekte të ndryshme, po një pjesë e madhe i kushtohet filmit, do me thonë industrisë filmit, që bashkëpunojmë prodhimin e filmave. Qysh kemi arë deri të afrimi edhe i profesioneve tona, ka qenë se une kom kryu anglishtën këtu, fakultetin, mande atje kom kryu komunikimin edhe media, do me thonë masterin për komunikim edhe media, edhe në Malte kom kryu diplomacinë. Diplomacin moderne. Dy, do me thoni, kom dy diploma post-diplomike, master dhe post-diplom. Dhe në mandej, gjatë periudave që kemi bashkëpunu, ka arderit e ajo që ka pas nevoj, do me thoni, Fatosi për film, me pas një producent, une e kom një farë shlifi që di me punu ma mirë me financa edhe e kom marë përsi për qashtu, do me thonë, rolin e producentit. Edhe pse kom punu në projektet ndryshme në televizion e kështu. Ma ndej festivalin e kemi bo bashkë edhe aty jemi ndërlidhën shumë gjana, ma ndej qështu kom shku ka kultura si rastisht, do me thonë, jom pozicionu edhe sot jom shumë e lumë të në që e kom bo qatë hapë. Shumë mirë që e bo këtë hapë. Për prifestin për du me folë në pjesën e dytë të emisionit, po me qese edhe përgatujem këtë pjesë për përmbydhëm edhe me recetat. Shumë e pasionuar pas gatimit apo jo? Po, unë e kom qef shumë me pregadit edhe kom qef me ftu misafirë edhe kom qef me pregadit për njerëz, dhe me thonë. Më pëlqen, nuk e di, më pëlqen edhe me eksperimentu, me recetat të ndryshme. Në shpe, me siguri, kom dikun një 30-40 librat gatimit, ndryshëm se blej shumë shpesh librat gatimit, tash edhe elektronik, bile. E kështu që më pëlqen gatimi shumë. A të bashkohen Fatosi edhe Leka nëjëherë? Va, Fatosi jo, ka qef me hongër edhe është shumë i mirë, sepse qka do që pregadit t'jap komplimente shumë. Do me thonë, gjithmon e pëlqen. Leka në kom su me pregadit, tu rritë, do me thonë, edhe kom pas shumë qef a i me umsu. Nuk është i pregadit shumë shpesh, po i pëlqen. I pëlqen edhe ati gatimi me pregadit shtu. Po e kanë një shef si ju, hisë që nuk kanë nevoj me hinë kushinë, se shgënjeha në shta me vetën, kur i shionë gjithëtore cita. Qka pështonë për parese të... Këto, do me thonë, une i bona një arperimet, ta shishtova thjerëzat, thjerëzat që thamë është sorës e proteinave, do me thonë, burimi proteinave, edhe këto mu i me shtu edhe ma vonë se gatu zjenë shumë shpejt, qiqrat, po qiqrat i kom marë prej, kanë qenë këto në kanace, mirë po, qiqrat mundet shumë letë me u marë edhe me u pregadit edhe vetë, do me thëmë blenë, thata edhe vendosën nuj, diku një 12 ora pak ma shumë, edhe pregaditën edhe në qatë mirë, po. Gati.
Po e lëm ato, po shkëputemi për reklama. Në pjesën e dytë kemi me fol për mënyrën shumë intenzive dhe shumë të veçantë të ushtrimeve të vjosës. Kemi me fol për prifestin, po edhe me sfidën e saj të shëndetit, të cilën fatmirësisht e ka ti kalu, është këtu me plot motive dhe besoj që motivi edhe energjia që ka kanë qenë pikërisht arsyeja pse i ti kalon krejt sfidat. Mjet, por rrëfimin e vazhdojmë më njëherë pas reklamave. Jemi rikëthy, aty është gjela të cilën po na përgatit Vjosa Berisha, producentja e vendit tonë, me të cilën po ndojmë pjot momente, në fakt, nëse quj producentja, ja hupi krejt karjerën edhe shkollimin në media, në PR. Në PR, definitivisht, po na mas shumë të të njohim si producentja dhe përshka këtë festivalit, e përmendëm edhe shkollimin dhe dy drejtimet tjera, po dojmë mundual në këtë pjesë të prifesti, 13 edicione, apo jo? 13 edicione janë bajt, si vjetë është i 14, po do të bajt në korek. Po jemi në pregaditje, tash jemi pak ma gëzushëm se kjo pandemia pak është zbemu, i me thonë, jonë hapë mundësit që me funksionu pak ma normal. Na edhe vitin e kalume kemi bo festivalin kështu në njërë fizike, po me shumë kujdes, me shumë, do me thonë, jemi kujdes që mos me ndiku në hapje në pandemisë, në përhapje, edhe si vjetë prapë do të ketë kujdes, sigurisht, po mendoj që do tjetë një edicion pak ma ndryshe, ka edhe shumë manifestime që pëndodhin gjatë verës, kështu që ka me qenë një verë shumë e gjallë, besoj për Prishtinën, duke përfshi edhe Prifestin. Prifesti e vendosë Prishtinën në hartën kulturore të Evropës, e dim se sa shumë persona të cilët ndërlidhen me botën e filmit, qoftë ata dhe të cilët janë vetëm adhurues të filmit, vinë në Prishtinë, ose filmat e tyre vinë në Prishtinë, prodhimet e tyre vinë në Prishtinë, kështu që definitivisht e vendosë Prishtinën në hartën kulturore të Evropës. Qysh ka fillu? Po, ka fillu si një ide cilën e kemi pas atëherë 4 themelus që kemi qenë, do me thonë unë edhe Fatos i kemi shku shumë shpesh në për festivalet të ndryshme, një ndër ato ka qenë festivali Sarajevës që kemi vizitu shpesh edhe na u ka duk shumë interesant sa festivali Sarajevës sa i ka ndihmu qytetit me promovu edhe Bosnës në bas luftës. Duke u marë, duke e pa këtë gjo, kemi mendu që është ide e mirë që edhe Prishtina me e pas një festival tilë, dhe pse jo kemi shku edhe me ato që me u duke dhe mirë, me i dhanë edhe një shijet mirë qytetit, mirë po edhe duke e pas parasysh izolimin shumë të madhë të artistave tonë, që shumë rralë kam pas mundësi, sidomos në atë ko, në 2008-ën me shkune për festivale, me filma e kështu, kemi pas qef që ata me undita aman qysh është ai tapeti kuq, do me thonë që ajo ka qenë edhe arsyja, që mendoj që një kohë dhe nuk është kuptu, shumë shpesh nga kanë kritiku pëse tapet kuq, nuk është Prishtina për tapet kuq, e kështu, mandej kanë fillu me e shijua dhe në gjithë. Po ideet e gjonat që janë bas prifestit, cilat ndoshta shumë shpesh nuk dihen, është që prifesti është, mendoj që është njëndër maqinerit e vetme në Kosovë, e cila i përkroa shumë filmat dhe film bërësit e Kosovës. Qoftë gjithë këta filma, do me thonë që i kanë shku në për festivale, e kanë fillu rrugën e vetë në Prifest, kur janë prezentu si projekte, për shambull kanë taku programert festivaleve të ndryshme, kompani shqitse, kështu edhe, e kanë fillu rrugën që aty. Qoftë filmi Martesa, për shambull, filmi Hive, mande filmi Vera Andërëndetin, këto filmat e fundit, duke në kërkim të Venerës, e këto që i kemi të fundit, po edhe filmat e ma parshëm. Kështu që për neve është ajo pjesa e njerëzve që i sielim, është shumë e rëndësishme se sa ajo që ka ndodhë dhe që ka shijet ndoshta gjdo ditë. Mande debatet e ndryshme që ndodhin, misafirët e ndryshme, po pa tjetër edhe filmat, sepse mundohemi me e zhvillu edhe me eduku një fa në njëra audiencën tonë. Jemi shumë të knaqën që të na vinë të gjitha moshat, do me thonë për moshat mbi 60 vjetë dhe për student gjithmonë e kemi shikimin e filmave gratis, pa bileta, kurse edhe për industrinë e filmit, sigurisht ata akreditohen e mediat, kurse një pjesë e audiencës më ndej pagon një shumë simbolike për me pa filmat, po. Edhe të ardhura.
festivali ka një kualitet shumë madh, filma shumë cilësor, premiera, musafir, por ne sot po flasim për juve. Në festival dhe gjithkund tjetër, jeni shumë me stil. Sa është e rëndësishme veshja për juve? Po, une pamjen e kom pas pjesë transishme, kom pas qef, gjithmonë me kultivu shien, me uvesh, me uduk mirë, stilin me pas pak ma të veçant, edhe mendoj që ajo më kanë dje këto njetën prej rinis deri tash. Në festival zakonisht gjithmonë, prej fillimit jo mundu me i promovu kreatorët tona, kryesisht Krenare Rugova dhe Lia Stubla, i kam bo veshjet e mija gjithmonë edhe unë e knaqem kur i veshje ato, sepse kemi shumë misafir të hujtë të cilët vinë dhe pysin dhe mande i qojmë shpesh edhe në për studiot, ateljet e tyne, që me i pa veshjet ka dhe për tyne që kanë bleshëm shpesh. Kështu që, po, stili për mua është i rëndësishëm. Unë mendoj që për çdo gru, pjesa femnore është duhet tjetë në pahë gjithmonë. Na mundemi me qenë shumë të fuqishme, mundemi me qenë shumë atë forta se mashkujtë në shumë aspekte, por nuk duhet me leju që për me tregu që jemi të forta me u shëndru në mashkuja. Se na e kemi atë pjesën femnore dhe mendoj që ajo e bukra duhet gjithmonë sensibilja edhe me qenë, do me thonë, me u duk mirë o shumë e rëndësi, edhe ajo. Duke shmirë edhe nga aspekti i veshjes, por edhe nga aspekti i fizikut, ushtrimet jo në ato që të ndihmojnë. Ka një kohë edhe për para së mundjes, një kohë gjatë që edhe i postoni ndonë, vërtet ke fortë shumë të muadhe, sepse shumica ushtrimeve për ata që së ushtrojnë, kur i shojnë, i keme dhe video të regjia në senaj shonë, do shta duken si asgjë, për njerëzit që ushtrojnë, e din sa është vështirë. Që po i shohim pak, Vjosa, edhe që është ke fillu? Këto më banes i kom këto, i kom bota është i më banes atë janë shkup, i kom vendosë këto, këto janë quen rings apo ratët, me cilët unë ushtroj që një 4-5 vjetë, e këtu një natë kom bua i gare dhe me këdhe me shtikla mu i me bo këtë ushtrim, qa që është i leta, në faktor shumë i fështirë. Shumë i fështirë, për ato e dhe ndërlida, se kështu duke që shumë i letë, po edin, sot ka marrë ko me ndërtu fuqin, forcën e trupit për me vazhdu me ushtrimet. Une ushtroj që një ndoshta 15 vjetë ose ma shumë, ushtroj gjithmonë me trener personal, po, une mundohna me ushtru 5 ditë njavë, do me thonë mundohna, shumë shpesh ndodhë që jo me angazhume dhe nuk mundem, po kur mundem e kom si regjim 5 ditë njavë me ushtru. Gjatë këtyne 15 viteve kom bo ushtrimet të ndryshme, kom fillu sigurisht njërë shumë klasike që ushtrojnë krejt me tega, me ato peshat e me këto. Ma ndeje kom pa që nuk janë që ato ushtrime për mu, ma vone kom ndru trajnerin, tash është Liraku trajneri i cili është shumë i mirë dhe ka shumë një huni për trupin, edhe kështu që bashkë me toj kemi zhvillu këto ushtrimet të cilat bohen me pesh të trupit. Edhe këto janë shumë transishme, edhe mu më kanë ndihmu shumë, do me thonë me e kriju edhe tek atër me e zhvillu trupin, me tonifiku shumë ma mirë se sa me ushtru me pesha, në fakt. Tash, së fundmi, jom të bo edhe disa ekzibicione tjera, në shkupe kom gjetë edhe atje një trenere tjetër, po edhe në shpido me thonë ushtraj, edhe me ato jom të ushtru do disiplina tjera, cilat ma vonë kom e fillu me i qitë, po ashtu edhe stretching apo fleksibilitetin jom të ushtru shumë, edhe une besoj që, sidomos për gjendjen time në vitin e fundit, do me thonë që jom pacientës, kom qef me thirë vetën, se nuk jam pacientë, po e diagnostifikume me kancer. Në vitin e fundit, unë e kom intensifiku ushtrimet, se mendoj që ajo mu më kanë ndihmu shumë edhe kur jom operu, para dy ditëve është bo një vit që jom operu në Gjermani, edhe në bas operacionit rekuperimi ka qenë shumë i shpejt për shkak të ushtrimeve. Ushtrimet... Ushqimi, stili ushqimit, stili jetës, pozitiviteti. Po ashtu, edhe mandej krejt ajo pjesa tjetër e cila i takon onkologve, terapit, të ndryshme, gjitha këto, do me thonë gjitha bashk. Unë e halja faktikisht jam në terapi, nuk e kom të i kalu së mundjen, por për deri sa mu nuk ndikon në përdiqëmërin time, unë jam të
të punu në disa projekte njëjtë në kohë. Nuk e ka prej kualitetin e jetës. Po, nuk e ka prej kualitetin e jetës, kështu që për mu është okej, kjo është edhe një projekt tjetër, po pak ma i fështirë normalisht, nuk është prej këtynet letave që i kryin shpejt edhe thua që farë suksesi. Me sa pozitivitet dhe me sa përstjeshe, po e tregon një sfit që veç me u tregu ka njëherë është shtirë, se le me përjetu edhe me po... A ke qenë po njëjtë në fillim të ka destabilizu lojmi, kure ke kuptu diagnozën, se mundet me qenë për se cilin, po gja e shtirë me pranu edhe me mendu se qëfar në të ardhmen? Pa tjetër që ka qenë shumë e fështirë, sidomos e, do me thonë, për mu ka qenë shokuse, se nuk e kom paramendu që une mu i me qenë një person që mundet mu diagnostifiku me kancer, do me thonë ka qenë shokuse, po mendoj që ajo periud ka qenë dikun disa ditë, dhe risa e kemi gjithë zgjidhjen se qka kanë me qenë hapat e matu tjeshëm. Unë jam kështu, prej fëminis, kom qenë një person që e kom pas matematikën shumë, do me thonë, logikën e matematikën e kom dashtë shumë edhe e kom ditë shumë. Edhe mendoj që për që ata edhe zgjidhja t'i gjej gjithmonë me numra edhe me logika. E që ajo ka ndihmu që edhe këtu, okej, cilat jënë hapat, tash ka duhet me bo, edhe kom fillu me u mobilizu që me i gjithë zgjidhjet, sepse sigurisht dhimbje nuk kom pas diçka që më ka damtu, se mos flasim tash ka njerës që janë do shtatë smunë prej kancerit edhe i përjetojnë momente shumë të shtira, kanë dhimbje shumë të mdoja, po unë kom pas patin që ka qenë ndryshe, edhe në qatë mënyrë e kom marë që është dashtë mas pari familjen me i qëtësu, me i mësu me thonë kancer, se mas pari kjo është problem, se të na nuk e thojnë, edhe me u mësu me që ato që edhe kjo smundje është një smundje në ditë të sotit vala edhe shumë moderne, se vjenë edhe prej stresit edhe prej shumë gjanave, kështu që është smundje që gjithë kujt mundet me ndodhë, edhe duhet me marrë dhe me gjithë zgjidhje, jo me mbete, me vujte, me konsideru vetën pacient. Operimin e ke kryer në Gjermani, pjesën tjetër në Prishtina? Operimin e kom kryer në Gjermani, edhe protokollin e kemoterapis ma kam përcaktu në Gjermani. Unë për ndryshe këtu i kom dy onkolog, është Ilir Kurtishi, që është drejtarë dhe i onkologjisë, që ma përcjellë smundjen, po ashtu është Ernesa Gjafa në Londër, e cila është një mikeshe imja, e cila vullnetarisht i ndihmon shumë e shumë pacient këtu në Kosovë. Prej atje, ajo është një onkologe fantastike, që atje kam bërë shumë. Fantastike që të përgjigjet me njëherë, sepse dhe unë kam pas përvoj personale, dhe në momentit që i kam fru Ernesës me njëherë të përgjigjet. E tash, po. Se kemi, ke ajo është shumë e mirë. Po, e tash së fundi, jom konsultu edhe me një onkologe tjetër, angleze në Angli, sepse ajo është specialiste e lojt të kancerit që e komon, kështu që unë faktikisht detyrat e mija i kry, krejt që ka duhet i kry, ma shumë nuk muj me bo, po qëto që ka janë në fuqit timen, unë jam intenzivisht u marë, edhe me smundjen, po edhe me pun tjera, edhe besoj që kur merësh edhe kur është vullneti shumë i madhë, shumë gjonat e kalohën normalisht. Uroj që ka me umbyllë krejt me sukses, ta servojmë sepse jemi në minutin e fundit. Po, pa tjetër. Studio e ka një arumë shumë. Unë e po shpresoj që jënë si të gjitha, po duket mirë dhe po i vjen i ra mirë. Era shumë mirë për vjenë. Po shpresoj që i ka me të pëlqy, du me të adhonë ty me provu. Unë e jom të agjeru, së me provu. A, ti sëndër. Atere veç me po. Me po, edhe pjash. Ma vonë besoj që... Janë djej aromen shumë të mirë. Ma vonë besoj që muj me provu dhe muj me të shkru për recetën të lumë shindurët. Vjusa, edhe shumë e bukur për duket, edhe shumë e shqipë, edhe shumë e shpisë. Gjellë e shpisë, me shumë vitamina për brenda, kështu që nëse keni dilema që ka me gatu, që një recetë ma shumë për juve, për Vjosën me folë, një emision është shumë i vogël, ajo ka kontribu ka shumë në Prishtinë dhe në Kosovë, natyrisht, sepse edhe kur kontribu në Prishtinë, kontribu në kritë Kosovën, është shumë motiv me të ndëgju, besoj që të pak të gjitha ta që i kalojnë një smundje për i kësaj që ka fletë, motivohen shumë
edhe lëvizin për para, kështu që knaqësi shumë e madhe që ishim bashkë. Faleminderit shumë, unë të kom bërë borxh se para një viti kemi pas folë për me bo një emision vetëm për ushtrimet, kështu që kur dush ndonjëherë e bojmë edhe ato. Definitivisht kemi borxh për ushtrimet edhe vjusa në pjesën tjetër studios kemi na demonstru live ushtrimet kur të jesh në Prishtinë. Knaqësi që ishim bashkë. Faleminderit shumë. Mirë mbetëshi, do të takojmi të hanën, faleminderit që ishit me ne, deri në fund, vazhdoni të qëndroni me programet e Klan Kosovës edhe matutje. Ora e pasdites mbështetet